mos u ndalni së besuari dhe mos u do. Gjilane u shndërrua në kryeqendër të LDK-së të Premtën. Ky subjekt politik e ndërroi vendin e përmbylljes së fushatës duke preferuar vendin e shefit zgjedhor para Mitrovicës së kandidatës për kryeministre dhe Prishtinës së kryetarit të partisë. Pretendentja për ta marrë qeverinë solli këto dy vajzat e saj. Kjo nuk ishte më e veçanta e takimit, pasi risit ishin disa, si kur puna e lëshimit të disa videove të fushatës në nditëshe para se të nisin fjalimet. Në komunën që udhëheq shefi zgjedhor i partisë Lutfi Aziri garantoi fitore Vjosa Osmanit. E me që në këtë sall ditë më parë ishte një Amerikan që erdhi për kadriveselin e PDK-s, rytari i Gjilanit u mor pak me këtë temë. Nga ky vend dhe nga kjo sall, sallën qytetar nga Amerika e Gjermania për t'ju mashtruar ju. Aziri thirri për dalje masive në votim më 6 tetor, pavarësisht kushteve atmosferike. Edhe me rashi, edhe me rasa kica, jo t'in një votani. E kryetari ti dhe i gjithë partisi sa Mustafa, që të premë të noqua në këmë për fjalimin e ti, tha se politikat e LDK-s janë më të duhurat për Kosovën. Shtetin nuk do t'a forcojmë për mes barikadimi, as me taksa, as me tarifa. Por ne shtetin do të forcojmë për mes hapjes tonë ndaj bashkimit evropian. Fushatës i dha fund me fjalimin e saj kandidatja për kryeministre. Vjosa Osmani premtoi vende pune e investime që lidhen me nevojat themeltare të popullit. Milionat e miliardat e asfaltit, e projekteve korruptive të pushtetit deri tanishëm, t'ja kthej drejt e me njëherë arsimit dhe shëndetësisë. Premtimet e saj nuk mbaruan me kaq. 300 milion euro në fondin investiv, prandaj kemi parapar subvencionim pagash, lirime tatimore e praktik shkollore. Të rinjt tanë do t'i mbajmë në Kosovë si pasurin tonë. Krerët e LDK-s u krenuan me këtë dhe organizimet tjera të fushatës, teksa thanë se mobilizimi i theksuar ndodhi për shkak të besimit në atë që u quajt filozofi rrugoviane.